Mirë shumë, okay, rikthehemi po kaçër, edhe ndërkohë që jemi për gati që unë të kënaqem pavendësisht, unë përshtypen ju të kënaqeni, pasi sot bëhet fjalë për një ftuar shumë speciale, që ndryshe nga vizitat e ftuara të tjera, për mua ka shumë rëndësi, jo vetëm për faktin që unë kam shumë xhan, por nga ana tjetër e kam një të shoqit e mia më të mira, sigurisht ne nuk është të rrim për ditë bashkë, edhe koha dhe gjithë impenjimet tona na kanë bërë që të mos takohemi shumë shpesh, ama e ruajmë një tjetrin në zemër. Dikur ishim kështu. Tani jemi kështu. Të lezeshëm? Shumë. Ajde në cikur për lotën e. Jo, se bëjt do të se do e pësi të ka jo ajo izraelitja që qau kotë. Se pagu e ishte qante. Ajo e vogla? Jo, ishte një gjatë. Varja. Me të vogla t'jemi më zgjuara se ka që. Dena, mirë se erdhen po kaçër. Mirë se gjeta. Dena, sa bani dhe njitin tashmon, po shkete vëndim atje. Falemderit. O, zot, këtu jam 17 vjeqë. Po, jo, kemi qenë 16, kam përshtypjen të dy. Apo ka qenë më vonë kjo, po. Unë kam bërë flokët 17 për e parë. 17. Edhe mbamë të vëndi ku kemi qenë atërë? Po. Ka një të bëgja jodi ka qenë. Vërtet? Unë bëjmë që kemi qenë në një ditëlindje ku na trashit çdo njeri se kishte një nivel të testosteronit dhe kulturor shumë rënd. Kështu që ne ndeta vetëm me njëri tjetrin. Kështu e mbaj mend. Dhe kjo më thotë gjithmonë, fakt, ne dojmë vetëm gjithmonë me njëri tjetrin, sepse kishim ça slogane tonë atëherë, që kam shumë qejf, më duhet të ka them gjithë njerëzve sot, që kishte versione parë ekskluzive që bëmë njëri tjetrin të dy. Dhe më këtë ditë ne kemi qenë duke ecur të dy, ti me takat e tua aso kohë, thoshe ta shtypim këtë milet se trotuari është pronë publike tashmë. Dhe nga ana tjetër është slogani tjetër që ne mund të kemi patur, ka qenë ne dhe një rancë nuk shkojmë dakord. Po. Edhe e kemi akoma kam përshtypjen. E kam shumë. Tash ti më thua një moment të tmerrshëm dhe shumë ignorant që të ka ndodhur së fundmi dhe ti je rebeluar. Ignoranti në fakt momenti më idiot më ka ndodhur sot në mëngjes. Un banoj në rrugën Hoxha Tasim, për gjithë ata që edhe mund të më urrejnë dhe mund të më gjejnë aty. Është fare e thjeshtë. Dhe ka shumë rrugica Hoxha Tasim dhe po kalonte një nga këto makinat, nga këto autobuzet që çojnë në Greqi, pra autobus shumë të mëdhenj. Dhe një tip me këto syze shumë dhaja që normalisht duhet i ketë bërë mirë atë testin e të parit kur e ka atë patentën. Po para kalonte. U bezdis shumë që i preva rrugën, domethënë, ishte ka shumë raste të ndryshme. Gjërat më ignorante që dëgjoj për veten time është për shembull kur mendojnë se unë nuk kam lexuar, nuk kam qenë një nxënëse e mirë. Nuk e di pse mendojnë se kam lindur bjonte. Kjo gjë kështu. Okay. Kjo që në fakt edhe arsyeja pse ne të dy atëherë bashkoheshim, sepse ke pasur një tendencë shumë të madhe që të dërgonin njerëzve që ne përveç se ishin shumë ndiheshim shumë seksi dhe donin të bëjmë kudo që ne ecnim dhe kishim të shkëmbejmë. Mirë, ajo është adoleshencës, na lejohet. Po jo, akoma neve në mendje kur mendojmë qefet e dëshirën për të jetuar, unë më shumë duket njerëz kur jemi adoleshentë akoma. Shiko, këtu ka një problem shumë të madh. Këtu e ngatrojnë besimin tek vetja me arrogancën. Ka një dallim shumë të madh. Të kesh besim te vetja është gjë shumë e mirë, të tregon ti pa komplekse, të tregon shumë të sigurt në hapat që hedh, po zot thot që je arrogant. Arrogant është kur je një bryl. Edhe mendon se ke pushtuar gjithë botën. Edhe gjithtua. Gjithsesi nga ana tjetër, për gjithë ju që jeni të interesuar ta dini, unë dhe Ana quheshim rebel në kohën tonë, por ne vetëm rebel nuk ishim. Do të thotë praktikisht ne u rebeluam ndaj sistemit në sensin që ne kishim qejf të punonim ndryshe nga masa, kishim qejf të investonim, të eksperimentonim vetja, po nuk bënim as drogë, as nuk pinim alkool, dhe as nuk i bënim dëm njeriu, por asgjë të gjitha mendonin që ne i bënim dëm njerëzve. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë. Dhe unë të mbaj mend shumë, ti ke qenë në një ndër djemt më të bukur gjimnazi, ti ishin sulur gjithë ato goca aty. Njëra vitëm qanë, të mos t'ja themi emrin tani, se është bërë nën me fmi, ja them unë. Po t'ja thua e ma. Okej. Jo, se bëjnë si kur ti e i dyti, për ndaj. Edhe, ke qënë një djallë shumë, që të doni vërtet shumë femrat, duke të dashur femrat, kryoje një gjelozi të këmeshkujt, se kjo është problemi, do me thënë, si kur i ke fajnë ti tani se qanë të tjetra. Edhe ne ishim të rebeluar, mirë, rebelim është, edhe kur ngrita e të gjithë klasat paralele për të bërë protest, është rebelim. Dhe ku ja hodha të gjithë qantat, se unë zdoja të ditë bëja mësim, është rebelim. Të moshës. Kuptojemi drejt, ka që kishë mundësi. Ndërsa rebelimi më i madh është që, mi që kam dëgjuar shpesh që unë gjej partner me lek, me para për të më mbajtur, 16 vjeç, mua më kanë dhënë në 500 euroshin e parë një miku imi cili nuk jeton më sot, dhe që unë e kujtoj me shumë madh gjithmonë. Edhe më tha, shiko unë, se më donë të shumë fort, si një motor e vogël, kishë një moshë më të madhe, më tha, digjo tha, ti këtë tha, do të tajatha dhe do ma shumë fishosht, atë shof njerë tha këtë zgjuarësin të ndë. Dhe unë bajmon që u lidha me disa quna që vidhë një celular,
Edhe i bleva celularët e parë tek ata, edhe i shisja në gjimnaz. Bli shit. Bli, isha si dealer. Po jo, ti e di që as cigare, as këto, s'kam lisë, jam bërë në njerë tap njëtën time, s'ka provuar kur barin, këto tjera ta si qojnë në përmëndë me të fare. Shumë njësën parat e mija të para. Kështu që isha e prirë për ta bërë atë gjë, po që të bëjt anë, digjoj shumë për vetën. Super, e në fakt, gjë gjikohës e me Dajan, do bëjmë bisedën tonë, do kemi mundësin qovim dhe foto në përgjithshmërin tënde, ditë për ditë shë emisioni që ti drejton aktualisht e Kora News, ora tashmë. Ora, po do bëhet shpejt, kemi një surprizë. Do bëjmë një surprizë. E themi që është një surprizë. Dajana, e zënë gjatë gjikohës, zgjohesh shumë herët, të me bindu që zgjohesh edhe sepse Marilena e vogël akoma ka nevojë që ti të zgjohesh për të. Po nga ana tjetër edhe për të punuar shumë fort. Sigurisht që nuk është e lehtë kam përshtypjen të zgjohesh çdo ditë në mëngjes, vetëm të bësh mamin, po edhe të punosh shumë fort, edhe të kesh emisionin më të ndjekur të mëngjesit, kjo është vërtet. Faleminderit shumë. Dua të di pak si a deti të kesh, se unë di që ke energji që të shteron ndonjëherë, po mora vesh që së fundmi ndodhi ndarje, do të thotë ti nuk je më me partnerin që kisha më parë. Po, me unë po kam kam dhënë divorcin, sigurisht. Kam kërkuar divorcin. Edhe e kam dhënë me kusht. Sepse unë nuk fal as tradhtim dhe as veset. Kush nga gratë fal, i gëzoft. E kuptoj. Kështu që vazhdova dietën time me vajzën time. Tash jam në një lidhje, në një ka shumë pak kohë në fakt. Lidhja ime re, megjithatë është shumë intensive dhe e fortë. Si të kishte shumë vite. Zgjohem në 6 të mëngjesit edhe nuk resht. Se kam një vajzë 3 vjeç, kështu që duhet të jem një mami shumë e mirë për atë, se mund të jesh shumë e mirë në ekran dhe këtë familjen ta lësh pas dore, jo. Edhe pa të thënë bukur sa nuk di, domethënë se kam takuar akoma nga afër Marlenën. Faleminderit. Ne jemi pesë takuar nga afër, po kemi një video shumë të lezetshme që Marlena të këndon shumë urime për ty, që unë e gjeta në internet. Të gjejmë pak. Shumë urime. Mami, shumë urime për... O, jeta ime, hajde puq pak mua ti, puq, puq, puq. E të ngjan shumë. Kjo ishte super surprizë. Këtu është 2 vjet që gjysëm, po më ngjan shumë. Ngjan shumë. Është... Ka sikur e më dhaj, ka mimikën t'i pike buzën këtu lartë, ala... Si ka e që kemi qepë, si arrove emrin? Monika Bellucci? Monika Bellucci. E, tani. Ti më ke gjanë, dhe gjë tani. Ti më ke gjanë, e do me dojë fillu nga fuqet këto të dy tani. Në fakt, ne duhemi shumë, është e vërtet. Ashtu dhe. Kjo këtu është 2 vjetë që gjusë është për 29 vjetorin tim. Dajana kjo bërë mami në një moshë shumë të re, edhe njerëzit ishin shumë skeptik në atë kohë. Jo vetëm njerëzit në të dy njohim personalisht, po edhe njerëzit në njohim se tashme jemi të famshëm. Ishin gjithë skeptik dhe thonin nuk ka mundësi kurse si që një gotë si Dajana, kaq energjike dhe kaq ambicioze, kaq në kërkim të vetes dhe të sëmirës për vetën gjatë gjithë kohës, të bëhet mami në këtë moshë, si mund të Dajana të merret me një fëmijë, kur Dajana gjithë kohës në kërkim, në kërkim, në kërkim. Si në fakt ja doli, ishin mami shumë e lezetshme, edhe shumë seksi, edhe një kohë kaq të bukur që ne shikojmë aty, po kam përshtypjen në moshë të re të bësh mami është një çike vështirë, do të di pak më tepër se. Vajza ka ardhur në jetë 26 vjeç, pra kam qenë 25. Kur unë kam betur 7 zanë edhe ka ardhur 26, unë nuk mendoj se është herët, unë mendoj se është mosha ideale, se në të kundër të po të kaloja 29, unë e dija që zdo të bëja më kur. Edhe sigurisht që viti parë është i vështirë për ato që unë jam mësuar, do me thëmë, por nuk ka si familia, nuk ka si familia, nuk ka si familia, nuk reshtë së thënëri këtë. Që që iftoj të gjitha me partnerin në duhur të bëj një djesë, të bëj një fëmije se është gjëja më e bukur, është e vetmja gjë jote. Pa tjetër, e më di pak më tepër e të gjitha pika dhe kyqe që një mashkull dhe rëket që tjetë mashkull ju ideal. Pika A, B, C, C, D, D, E, F, Z të jetë burë dhe kjo i përmbledh të gjitha. Mirë shumë, okej, gjithësi, dhe gjitha to pika që Dajana i thotë në mënyrë kaqë shkoqë, kaqë pastër dhe shumë sakte dhe shkurt, të jetë një gjithë ka pasë bërë të jetën e saj, që ku ka qënë në moshën 16 vjeqare, që për herë të parë shkoj dhe konkurojmë top fest. Unë po bëjë si kur si jam e ty në këto momente, mos përsa që e ke video. Ti bëjë si të duash, ne të duhet. Qa, ka jo shmirë, më ndi që regjia. Jarë Dajana, në bëjë si performante. Në skenën e Top Fest, ka qenë fenomen atëherë për ne, domethënë kur e kemi pasur. Dhe unë betojnë që këtu jam e virgjër. Nuk e di pse, se që ne më qenë butik. Okej. Nuk e di pse jam këtu. O, të ke qenë e vogël. Isha bërë dhe një model të getës që më thonë e kam grisur. Nuk e kam grisur, po më pa mund nellin me atë.
Ai ke plastik? Edhe unë kapa këto. E mbanë mund, po ti pse thua ti te Top Fest i ke qenë vetë ti? Kemi qenë me Hanën të ulur. E ke atë video? Atë nuk e mora, atë duke mi hiç. A, oke, në gjithë se dukemi në vdesim të dukemi. Kjo shpikon shumë qarë sa do të janë atë duket, edhe duket shumë bukur, faj. Gjëve në shëndon atje. Kjo ishte e pa parë që sa do të janë atë duket. Ete, ke bërë shumë lezeqë, në fakt, sepse dhe se këndon atje, ke bërë të shkretin të tas me vete. Kjo ka një histori. Kjo djali është nga Tropoja dhe ka qenë në një radio me motrën time. Dhe i thot, më duhet një vajzë që të ngjaj si baby face në fytyrë, mos të jetë shumë e madhe, dhe i thot, kam unë motrën time e tjere, tjere, dakord. Dhe kjo, kur më takoj, unë ka qenë shumë ftohtë dhe isha me një gol, dhe duka fikse për shtarë, kur dalë unë me këto fustanin e bar, dhe i bëj një rotullim beli, a i ka bëj një fytyrë, ku i plasi hormoni kësaj. Hormoni kështë pëtasur atë në formën më masive të vetën. Po nga nga tjetër, ka qenë fantastik fakti që aty ishën vetër njerës të tjas nuk i njihje. Jo, nuk i njihja farë. Dhe janë shpëndur aty, do janë gjithë kote, dhe i takonë së të kushtit. Po, ka qenë gjithë kamzë aty. Dhe që përshë njëtë në kamzën dhe me sikur i përna ndjekëta. E dua shumë. Te dua dhe unë shumë. Mirë, në fundës e performatës, Diana, ka qenë një detaj shumë për shumë interesant, që unë e mbaja mund përmëndësh, dhe u mundova sot të gjeja të karkiva, sepse zakonisht arkiva tjetë për këngën e pëllot. Më thashë, ajo ka qenë në mes, kur Diana bërë performatën, kam tënë, ka ndohë një diçka. E shojnë pak bërë që ka ndohë, kur Diana ka mbaruar performatën, dhe që pak ka tënë Arbana Osmani, kur e për një të Diana. Vetëm një pyetje kam, një të vetme. Sa vjetë jeti Gjan? 16 vjet. Sa vjetë jeti Gjan? 16 shpirt. Qaj, dhe nuk e digjova. Sa vjetë jeti Gjan? 16 shpirt. Darbana që thosë, të gjërë të vëndë ndijesh e dalë mode. Dhe djetër. Darbana ka qenë e vogër për vete këtu, se këtu ka shumë vite këtë fest. Nisa Arbana është një ndër të preferuarat e mia në prezentim në fakt. Arbana fantastike dhe unë e kam... Ditë prezentojnë në mënyrë shumë inteligente, kështu që më pëlqenë shumë. Pa tjetër. Edhe duhet temi fakt që në ato kohëra, kur unë dhe ti aspironin të ishim famous, edhe të pushtetshëm e të sukseshëm, të duhet që këta shumë dhe kemi patur, ka qenë Arbana që kishim qef, ka qenë Ledioni që ka qenë një papar, e tjere, tjere si këta. Ndërkohë që më do të flas pak më tepër asaj periudhe ku unë dhe ti përdoresh kuam tek zyrat e Radio Tiranës. Edhe kërkonim të bëheshim prezantuesët më të famshëm që mund të dinim, mund të njihnim dhe mund të njihni të gjithë njerëzia. Diana ka qenë e paparë për të bërë batuta njerëzve që neve pretendoj të na punësonin. Për shembull, nëse përmend emra tani, po mbaj mend që dikush duhet të na punësonte, i thotë Dianës, "Pra ti vajzë, më thuaj, çfarë muzikë mendon se unë dëgjoj?" E ti thua popullore? Mirë, Dani, unë... Digjo, unë nuk mund dalë jashtë kornizës së fëtyrës. Për këte e kisha, pra ti vazhdo në mund dalë jashtë kornizave edhe ke kornizave tua. Dani, normale, ajo prisë që unë të dhoja Lucho Batistin, a këpton? Unë e kapa përse bëri pyetja na jo. Edhe u zdo... Qo bëm tu, qo bëm tu? Po lëpi kafe, po lëpi lugën se bërë reklam kafe. Ajo që reklam kjo. Pap. Thuaj që a duashti, po pronari i X kafes më soldi ekspresin shpim bas kësaj. Që bëjmë për dalë. Të vëzën, tjeshtë për nash publik, tashmë të njerës dhe tjeshtë, kam vërën e që ne edhe bëjmë para, kur vjenë puna për të bërë reklama. Doa të di pak më te për retëmendimit tënë personal në lidhemi reklamat. Ka njerës unë njo, që janë personajet e medias, që i gjëmojnë vetë reklamat dhe gjithë kohës, edhe janë në përbyrë të bizneseve dhe duan me dojmos të marrin lek. Ti nuk e bëjmë këtë gjithë unë e di. Jo, nuk e të hash qyll dhe të marrësh disa produkte. Ose mund të arrish deri në shumën 500.000 lek të vjetra, po kap një. E dyta, unë Instagramin kam prej 2 vitesh, kështu që nuk jam, për shembull, nuk e kam hapur që në 2010-ën kur ka qenë Instagrami, dhe nuk kam ato adresat falso, mbi 100.000 ku treqëreku është indian. Këtë nuk e bëj dot, unë i dua të mi të real, kush do të më ndjekë, kush do... E pak të e ke private në fakt, se ke profit... Po, e kam private dhe nuk e kam... publike. Që është të vërtita 20 vjeqë, kanë qënë në reklamat e mija të para, me emisionin Start, edhe aji që insistonte, ishte Besi, Besmiri, Besmiri Metani, dhe aji insistonte në takim, i shkruante për shumbull X sponsor, i vazhdimisht, vazhdimisht, dhe ku shkonim në zyrë, Besi, sa u lefështë, flet kjo. Dhe me thënë, në takim flisja unë, insistimin e bënd të Besi. Dhe ne arritëm të ishim shumë mirë, unë aty mora makinën time të parë që të gjithë kanë menduar se ma kanë bërdurat, në fakt ka qenë e gjithë djerësa ime që është e vërteta, dhe nuk kam rënë asë njerë në kompromis në asë një lojë gjëje, që
parimisht ti ishe një bjonde, pastaj ti bëheshe bjonde dhe një qik inteligente e batutës, pastaj bëheshe një mikesh shumë e mirë. Kështu që i kaloja ato shkallët hap pas hapi, dhe disa merja ato që doja. Edhe këtë ke marrë gjithë kohës, edhe unë jam shumë i lumtur për ty që je kaq se dukesh rrezaton lumturi, dhe unë jam mirë që je lumtur. Nga ana tjetër, Dana, të dy ne kemi pasur problem shumë me Shqipërinë kur ishim më të vegjël. Nga duket se Shqipëria s'na ofronte gjëra. Në fakt na ofroi shumë Shqipëria. E vërtet. Si e shikon ditë ardhmen e Marlenës në rasti konkret? Do të që Marlena të rritet në Shqipëri? Unë në Shqipërinë tani e shoh vërtet shumë mirë. E shoh vërtet shumë mirë, megjithatë mos harro që e kemi pozicionuar ne vetveten të jemi mirë, sepse në rastin që do jesh keq, të siguroj që nuk do të duket aq e mirë më Shqipëria. Sepse ne kemi maninë që kur je keq, të shkeli me këmbë pak më shumë. Kështu që unë sprovova, jo personalisht, po rrotull sprovova dhe pavarësisht se i tregova edhe një herë shqiptarëve që unë kthehem kur dua, si dua dhe bëj çfarë dua, nuk kam më atë dashurinë e madhe që këtu mund ta kaloj gjithë pjesën tjetër të jetës time. Edhe Marlenën, si emrin që e ka gjerman, do përpiqem ndoshta të jem diku jashtë. Megjithatë, ende mbetet në planet e mia, nuk është një gjë konkrete. Flasim për planet e tua, pra me që përmë. Për planet e tua, të që të regojnë, dhe i së të regojnë. Pa. Duhet të presim, tani përmaron sezonin televiziv. Sezonin arshën televiziv, ke nëjë plan? Unë kam një plan, unë jam gjithmonë në rekrutoj njërës. I marrë nga një vënd dhe i qërë në një vënd. Ky është plani. Super. Shiko, do të rregoj një histori dhe uroj që të jetë frymëzuese për gjithë ata që po më ndjekin tani dhe është hera parë që e them në publik. Jeta ka shumë ulje ngritje, edhe shumë. Kur unë kam qenë shtatzan, kam kaluar një periudhë shumë të vështirë. Ekonomikisht, edhe pastaj me gjithçka që ndodhi, unë arrita të dal nga situata e keqe që ndodhi. Të dal nga situata e keqe ekonomike. Të marrë një shpinë timen, të marrë dhe një tjetër shpinë, të ndroj makinën si dua unë dhe të bëj punën që dua unë. Kështu që të betohem, kam pasur net pa gjumë, duke menduar se unë në nesër nuk ja dalë më dotë. Asë një nuk kam të nduar të vraz vetër dhe asë një herë nuk kam shkelun bi tjetërin për të arritur aty ku dua unë. Me gjitha të, nëse ja dola unë, që nuk kam... Okej, kam një shkollë të lartë, të rregjitur të huaj, por nuk kam as mastera, as një background të fuqishëm dhe një jetë të tërë shkollë. Ja dalin të gjithë. Kështu që uroj të jetë një mesazh shumë i mirë, në asnjë moment mos u dorëzo, sepse sinqerisht Zoti kur ka projektuar diçka të keqe, ta siguroj që po të vjen diçka më e mirë se aq. Pra ti me idenë që gjithçka do të përnjashtohet. Absolutisht po. Absolutisht po. Vjen të dua shumë. Edhe kënaqë mjashtë në atë shumë sajë që më jam afer me ty, po mbi gjitha shpresoj që gjithë të dashurin që kemi për njëri tjetrin ne, të kemi kuptuar dhe njerës që nga shohin jashtë, edhe që kuptojnë vërtet i vetë mesajin shumë të bukur që i sa të dhe, po nga nga tjetër të kuptojnë që edhe miqësit në ekran janë edhe të vërteta, si e jona. Po, është të vërteta. Shui që me këto unë them të ambyllim, edhe të falenderoj jashtë në atë shumë që erde sot, edhe do unë të takojmë bashkë prapë, po për të tjerët nga shikojnë televizorë. Falenderoj shumë, Dana. Faleminderit. Mirë, shkupu të një nga popkazë, të jemi pas pak.